Kryeministri Ramush Haradinaj ka akuzuar kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama, presidentin e Kosovës Hashim Thaçi dhe presidentin serb Aleksandar Vučić se kanë diskutuar arritjen në një marrëveshje për ndarjen e Kosovës. Sipas shefit të ekzekutivit këto plane janë udhëhequr nga shefja për politikën e jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini. Ekziston një dëshim i bazuar që zoti Vučić, zoti Thaçi dhe zoti Rama kanë pas pra diskutime lidhur me ndarjen e Kosovës. Ekziston ky dyshim i bazuar, nuk mund më e konfirmu, po ekziston ky dyshim i bazuar, edhe ekziston ky dyshim i bazuar se kjo bo në ndërhyrjen e zonës Mogherini. Haradinaj u shpreh se ata që kanë thënë se përmes lëvizjes së kufive mund të arrihet paqja, e kanë ditur se në atë mënyrë arrihet luftë, e kanë bërë qëllimisht. Kryeministri nuk ka nguruar të ironizojë edhe samitin e Tiranës, i cili sipas tij është një mundësi e mirë që Rama bashkë me Thaçin, Mogherinin e Vučićin t'i kërkojnë falje njëri-tjetrit për kohën e humbur me idetë ndryshimit kufive. Por të njëjtën ndjesë, Ramush Haradinaj ata duhet ja kërkojnë edhe popujve të tyre, si dhe taksa paguesve të Bashkimit Evropian, të cilëve u kanë humbur një vit kohë.